Miss Shqipëria vijon në rrugtimin e disa prej qyteteve të Shqipërisë për t'i bërë bashk bukuritë e vajzave me bukurinë e natyrës shqiptare. Dhe pikërisht për të na treguar detajet e këtij rrugtimi ne do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype zotin Petri Bozo, producent i Miss Shqipërisë dhe zonjë edhe Drita Ziri, Miss Shqipëria 2022. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Bozo, mirëmëngjes Drita. Faleminderit që jeni me Mirëmëngjes Shqipërinë, në fakt për të folur për rrugtimin, i cili jemi shumë kurioz të dimë se si ka shkuar gjatë këtyre ditëve zoti Bozo. Okej, okay, ne mbaruam turin e Veriut me shumë sukses, me duke alternuar jo vetëm raportin bukuri monument që është prioriteti i Shqipërisë këtu 24 vjet, por edhe duke gjiruar dhe fotografuar në natyrë edhe në objektet në resorte që janë nisa po kanë nisur sezonin e ri turistik edhe pse jo për t'i suportuar një farë mënyre gjithë raport të turizmit, natyrës edhe monumentit. Mbaruam një tur shumë interesant që ishte që më përfshiu dy qytete, Lezhën edhe Shkodrën, me vizitat e Memorialit Skënderbeut në Kalan e Lezhës dhe pastaj në Kalan e Rozafës dhe në pjesën në muzeale të qytetit Shkodrës në pedonale drejt e Muzeu Marubi, duke mos toleruar edhe raportin e plazheve që kanë të dy qytetet, në plazhin e Shëngjinit, në lagunat e Kunes dhe Dvainit, edhe në plazhet e Velipojës dhe të Riollit. Ndërkohë, marrim një përshtypje edhe nga Drita. Besoj Drita, për fatin të mirë, duke qenë se je edhe misin në fuqi, sërish edhe këtë vit të jepet mundësia të shijosh këtë rrugtim të bukur të eventit Miss Shqipëria në çdo cep të Shqipërisë. Si ka qenë? Dhe a është ndryshe nga ajo çfarë ke përjetuar vitin e kaluar? Nga jemi në Qëparo, më duke të sigur jam rritërë në vendimje tima, në Porto Palermo, ku unë mora edhe kurorën. Êshtë diçka shumë e bukur që t'i shpinë se turit, por jo si pjesëmarë të eksit. Pra, mos jeshtë nga vajtë që dëshiron kurorën. Por është edhe bukur shumë t'i shohër se sa ato po e shiojnë, edhe vendimet e tyre rrëtë turit edhe të qëfar prejsi nga kjo. Më përqen shumë të jem pjesë, dhe përsi se të vazhdem të jem pjesë edhe për shumë vitet të tjera. Më përqen të shumë vajzat të dhe njerë të gjëroj të shka bazuar në eksperiencë të kime. E qartë, ndërkohë, zoti Bozo, kam përshtypjen që shumica e vajzave që mund të jenë në kompeticion këtë vit, ndoshta nuk ishin lindur ende atëherë kur ju organizuat, le të themi, Miss Shqipërinë e parë. Megjithatë, ka shumë pika apo atraksione ku ju keni qenë pjesëmarrës dhe i keni vizituar, dhe ndërkohë që vajzat nuk mund të kenë pasur ndonjë informacion. A e plotësoni ju guidën tuaj gjatë kohës së lvizjes për Shqipëri, duke treguar historisë se çfarë mund të ketë ndodhur gjatë viteve apo organizimeve të ndryshme të Miss Shqipërisë? E vërtet është, Flori, se bile, mjë më larkë se dje kur në gjatë rrugtimit nga Veriu për në ju, ku bëm një pit stop një ndales në Apolloni, kujtova me detaje për gjithë skenografinë e Misit Apollonis në 2002-shin, se qëfar pendence kishte skena nga një kra, në më tënë larkësia për të ardhur nivel, se si barazoj përthoj se zero nga kra o tjetër i majtë. U kujton me detajet gjithë raportet e produksionit, duke shpjeguar vajzët, duke i treguar se ku ishin dhomat e gjveshjes, ku ato duhet të dilin, nga cili vënd, nga cili moment duhet dilin për të kyrë në skenë, në mes të harku dhe kolonave gjigande që ka Apollonia. Në gjithë kjo, kjo uthimi do tjetë, do të bishë mbukur në kran nga e hëna që vjen në datën 3, korik në RTS1, me ndërthurjen midis finalistëve të viti dhe memorjes edhe aktivit mrapa të eventeve të Miss Shqipërisë ku ne kemi realizuar në për monumentet dhe trashëgimisë kulturore. Nuk do të arrim do të i prekim gjithë monumentet, se janë shumë, por rreth 7% e tyre besoj do të vinë në memorjen e publikut, me ngjarjen që ka ndodhur para X viti,
të alternuar me raportin e bukuroshe dhe finalisteve të këtij viti, të cilat po mësojnë pak nga pak atë puzzle-in, atë shtekimi gjigant që Shqipëria ka bërë nëpër gjithë objektet e trashëgimisë kulturore të Shqipërisë. Edhe pikërisht Petri, duke u referuar dhe pyetjes që bëri Flori pak më sipër, sa është kurioziteti i këtyre vajzave për të njohur më shumë, qoftë nga ana e trashëgimisë dhe historisë që ka vetë Miss Shqipëria në 25 vjet pra të kurorëzimit të saj, nga ana tjetër edhe atë çfarë gërshëtohet me kulturën, artin e trashëgiminë kulturore. Po, kjo, Matilda, ky është një lloj leksioni, ti e mban mend. Do të thënë, edhe nëse vajzat nuk kanë dëshirë të dëgjojnë, ne do t'ja injektojmë deri diku dhe me dhunë këtë informacion, sepse vjen një informacion i dyfish, një informacion që vjen nga ne në rikujtes të eventit që kemi bërë në X monument dhe një informacion që vjen nga Ciceronët ose nga punonjësit e Institutit Monumenteve, të cilët i bashkë ngjiten gjithë ti udhtimin, në çdo pikë ne kemi të atashuar një, Ministeri i Kulturës ka atashuar një person i cili e pret delegacionin dhe informon mbi historinë dhe logjikën e monumentit. Kështu që besoj se sa do pak diçka do të ngeli në memorin e tyre nga kjo gjë, edhe nga historia e Shqipërisë. Ndërkohë, Drita, si po shkon kjo eksperiencë tashmë e përjetuar kështu si pa emocione? Apo i ndihmon do pak vajzat përsa e përket paraqitjes tyre, performancës që do të kenë, pikërisht duke pasur parasysh këtë eksperiencë ti tashmë e ke kaluar dhe e shpallur fitues? Nuk mund të them që është një eksperiencë pa emocione, unë pse nuk jam si pjesë marrëse për të fituar furorën, kam prapë shumë emocione sikur të jemi kthyer edhe një herë nga fillimi. Po vajzat janë gjithmonë të hetura për më shumë këshillat, të dinë më shumë, të ndihmojnë më shumë veten e tyre edhe të smarsë për tjera. Dhe unë ndohem që të ndërhyjë sa më pak, por gjithashtu dhe t'ja këshillat e mija, nëse kam diçka që mendoj që ato mund të punojnë pak më shumë, apo mund të bëjnë më mirë. Gjithsesi, stafi është gjithmonë në ndihmë të vajzave, prandaj ato janë të qeta nga ajo. Dhe besoj që duhet jenë edhe me faca, ko edhe të kanë ty aty, me më shumë eksperiencë dhe duke i udhëzuar kështu që t'jenë sa më të përgatitura. Petri, e fundit, çfarë ju pret në jug, cili është itinerari? Ne lëvizim sot nga këtu ku jemi drejt Saranës, kemi qëndrim të gjatë në Saranë, gati prej 4 ditësh, ku do të prekim gjithë monumentet e zonës rrethë përqarë. Në thotë që do të vizitojmë Butrindin të parin, pastaj do të kujtojmë misin e 2003-shin Kalan e Lëkurzit, pastaj do të sposonemi drejt Tepelenës për kujtuar misin e 2017-s, pastaj drejt Gjirokastës do vizitojmë kolegët edhe artistët popullore edhe kolegët e rrethë shtetës që po prodhojnë festivalin e tjerë. Kështu që do bëjmë vizitën Kalan e Gjirokastës për kujtuar misin e 2010-s, edhe i fundit destinacion do tjetë Libohova, ku kemi realizuar Miss Shqipërinë e 2019. Është dhe jetë një tur i gjatë, po shumë i bukur, dhe shpresoj që emocionet edhe gjithë këto lëvizje e lidhin akoma më mirë grupin, për të kompaktizuar deri në natën finale që ndodhi datën 8 korrik. Dhe ne shpresojmë shumë që ta shihoni gjithë të rrugtim të cilit sapo e përshkruat kaq bukur, sigurisht do të merremi në kontakt deri në datën 8 korrik për të kuptuar dhe për të updituar kështu informacionet më të fundit. Faleminderit zoti Bozo, faleminderit Drita që ishit me ne. Faleminderit. Faleminderit. Jo, kaq shumë.